Për ata që nuk më njohin, unë jam Anisa dhe ky është kanali im I YouTube-it. Siç e keni parë, në temë sot të kemi një haul me disa rroba të bukura që më kanë ardhur kohët e fundit dhe disa të tjera I kam bler. Ignoroni faktin që jam palyer sepse kam një alergji të madhe që më është bërë në fytyrë për shkak të një medikamenti që nuk më bëri mirë, edhe fytyra është mbushur tër puçra alergjie, nga ato të vogla si kanë fëmijët kur janë të vegjël, ashtu I kam edhe unë. Është kjo që më blem për ditëlindjen, edhe aty do e shikoni një ngjyrë portokalli, por është një ngjyrë pjepri I ëmbël, që është shumë e bukur dhe mua më shkon shumë. Është bler te Primarku me 26 euro dhe masa M. Është jashtëzakonisht me të vërtet super e bukur. Unë gjithmonë kështu I vesh në shtëpi xhaketat, edhe normal me këtë veshje, ndoshta me pantallona, po, por me veshjen I vësh këto kështu, edhe ri super shumë bukur, më ri okej, nuk më ri as e ngushtë as e gjerë, edhe krahët I lëviz super shumë mirë, ja. Nuk ka këtë formën këtu që ri, nuk doja ta mirë të madhe në fakt, se është aq e bukur sa për të ndenjur e madhe, kështu që më pëlqen shumë. Për këtë kohë mund ta veshësh, mund ta vesh edhe me këto pantallona të bardha, me një bluzë ose kanatiere të bardhë. Është super shumë bukur. Është kjo çanta që bleva nga Kashinat dhe është me të vërtet ajo ngjyra e bukur që unë po kërkoja. Ka dhe ripin e saj shumë të bukur, po ja kam vënë një çantë tjetër. Është e bollshme. Gjithashtu ka magneti, gjithashtu kjo mund të zgjerohet dhe ose mundet të mbyllet kështu. Dhe shikoni pak sa ngjyrë e bukur që është. Tek Sheini kam bler këto pantallonat që më rin pak të gjëra në fakt, por janë fund pantallona. I keni fund të ri kështu, I keni fund pantallona shumë të bukura. Është masa, kjo është masa L. Ta mirja më do më rinë të ngushtë dhe mua nuk më pëlqejnë të më rinë e ngushtë, më pëlqejnë të rinë qik të gjëra dhe ja kam arritur. Janë super shumë bukur në trupin tim. Të gjitha këto veshjet ju do të shikoni në një reels në Instagram. Kjo bluzja që në pamje të parë duket se kur është, ja, duket se kur e ka me gryk kështu, por nuk është me gryk. Është nga mbrapa kjo pjesa që ri kështu. Nga para është super shumë e thjeshtë, por nga mbrapa ka bukurinë e saj. Ka këtë që shikoni juve këtu, të hapur kurizin, dhe gjëja që e bën më të veçantë është kjo fjonga këtu, që mua këto kohët e fundit më pëlqen që ta vesh me pantallonat që sapo tregova të bardha dhe ngjan super shumë bukur. Dhe prandaj e bleva nga që ishte e bukur. E kam super të preferuar, edhe këta e mora te Primarku, kanë dalë super shumë në modë këto kohë dhe besoj se edhe dhjetorin tjetër kjo do jetë me të vërtet super e bukur. E kam marrë edhe këtë masa M, por e duke marrë S-ja do të rinë të ngushtë tek pjesa këtu, sepse unë I kam të bollshme, kështu që thash okej. Dhe mora këtë, shikoni sa e bukur që është. Mund të bëj edhe kështu, e bën një video super të bukura. E keqja është se nuk ka xhepa, I ka xhepa të falso. Do ishte shumë bukur, sepse unë kur eci me duart këtu, se kur të bësh shu ecën mendimet e mia. Kështu që kjo të mban ngrohtë, edhe për kohën për shembull që fillon pranvera, që është edhe ftohtë edhe vap, kjo është super shumë okej. Në verë të mban në verë, po në pranverë të mban freskët, në dimër të mban ngrohtë, kështu që është super shumë e përshtatshme për këtë kohën. Këtë
fundin, kështu, dhe është me të vërtet e bukur, është roz, kjo do vente super shumë ngjyrë e bukur, më pëlqen shumë, në fakt, dhe këto pantallonat, janë fund pantallona në fakt, dhe janë me të vërtet super të bukura, mbrapa janë pantallona, edhe këtu poshtë pantallona, por ka këtë të çarën këtu, dhe janë masa por mua më bëjnë, është super shumë e bukur, se dhe hape në fakt, edhe nuk e Pepko, mora edhe këto pantallonat me lule, janë super shumë të bukura, do të doja që të kishin edhe këmishën e vetë, këto shqyr kanë xhepa, dhe mund t'i mbash me shtratë gjatë, edhe me të vërtet super shumë bukur. Janë të lehta, shikojni pak materialin të lule, kështu që në bear ri shumë super freskët. Kjo bluzja është të ri gjigande, kjo është XL, dhe ka këtë rigat këtu me këtë gafori. Gafori është ajo që hahet, nuk e di, aragosta, nuk e di si thuhet. Dhe është me të vërtet një bluze shumë e madhe, por kjo ishte bashkë me këto pantallonat, që këto janë nylon, edhe këto shiqyr kanë xhepat e tyre, që ri komod, dhe pse jo, mund të më shikoni në video këto. Dhe janë një kostum super shumë i bukur, me këtë bluze e gjatë, edhe po, tani do t'ju tregoj produktet e make-upit që kam bler. Ovjesja, kam bler këtë fondotintën Essence, kjo është mus, nëse e mbani mend vitet që më përpara, unë e kam përdorur shumë këtë, por ishin vetëm dy ngjyra, një super e bardhë dhe një 2-3 më duket se ishin, një me ngjyrë të herët, një me ngjyrë të bardhë, dhe asnjëra nga ato nuk më rinte bukur. Kurse unë e dua super të bardhë që të jetë, e kam marrë numri 13, po 13, edhe ka finish matë që mua më pëlqen super shumë. Gjithashtu produkti tjetër, tregoj produktet. Pas ka marrë, shiqyr që i ka marrë dhe mendoja pse si kam bler. Por kisha haruar që kisha bler këto. Kam bler Essence 2, kam marrë bronzerin edhe highlighter. Kjo është highlighter dhe kjo është bronzer. Më në fund i gjeta dhe atje, sepse mezi i gjen. Po tani unë të se mbaj mend, e kam hapur unë apo ka qenë e hapur. Nuk e mbaj mend të. Do mendohem edhe të shikoj nëse kam hapur. Më duket se e hapa unë për të provuar. Pastaj u bëra pishmën që pse e hapa. Gjithashtu kam marrë edhe këtë Murti Reflex Lip Gloss. Është e reja që ka dalë. Kam parë që ka dalë edhe produkti tjetër, ajo që të ngjyros buzët. Unë e kam parë, e kam pasur, do me thënë, më duket se e kam akoma. Kisha marrë 2 se më pëlqente që i bënte që ngjyrë roz buzët, por thash ka dalë versioni si kjo në atë ngjyrë që ishte më përpara, dhe thash se jo mos të marr. Kështu që it's okay, do ta marr edhe atë. E pash që ka dalë te Keselunga dhe kur të bëj shpezat, do shkoj ta marr. Dhe përsa i përket shpezave, përsa i përket blerjeve, kjo ishte e gjitha. Uroj dhe shpresoj që videon time ta keni pëlqyer dhe të keni pëlqyer edhe rrobat që unë kam bler. Nëse e keni parë deri në fund këtë video, mos nguroni të bëni një zemër aty të vogël dhe mos harroni ta shpërndani, të bëni një koment që të thoni që edhe unë jam këtu, më ndiqni mua, dhe ne do të shihemi në vlogun tjetër. Mirupafshim!